Po, është e vërtet, ai njoftim që ka dalë sot nëpërmjet policisë së qarkut të Vlorës, është real dhe i vërtet, edhe në bazë të një denoncimi që kam bërë si titullar për këtë incident, i cili nuk duhet kishte ndodhur. Kjo është për arsye që të gjithë ne brenda kësaj bashkie jemi në një familje të madhe dhe kemi lidhje me njëri tjetrin, por nuk duhet kishte ndodhur dhe për arsyen e madhe të funksioneve të cilët ushtrojmë dhe përgjegjësive që kemi në këto funksione në shërbim dhe të njerëzve dhe të qytetarëve. Personat të cilët më kërkuan takim s'kishin lidhje me incidentin, por gjatë sqarimit me ta për problemin që kishin, për problem licence, pronari këtyre dy shoferëve erdhi dhe pa pranuar dhe kërkesën tonë për të ulur e për të fjalosur për shqetësimin që ata kanë, goditi direkt dhe shau, kërcënoi, fyu, gjithçka që mund të bëjë një njeri që në kushtet konkrete unë e quaj të pirë apo të ndehur, sepse kushdo tjetër normal asi mendon këto gjëra, pasi zonat tona përgjithsisht kanë burra dhe njerëz të nderuar e të respektuar. Kësh në Bellatin, si e njëni t'ju? Kishin marrëdhënie? Çfarë funksioni kishte dhe për çfarë licenca shpesin? Thuhet që jeshtë e që licenca Bellatin për të favorizuar dikush tjetër si që nuk e vërteta. E vërteta e kësaj pune është që funksionojnë dy licenca. Të marra që moti themi ne, s'ka lidhje fare me firmën time, licencën Pelati e ka marrë nga bashkia Vlor me destinacionin Vlor Sevaster. Pelati vetë është nga Shkoza. Dhe si shoqëri ka bllokuar 3 orare të mëngjesit në favor të aktivitetit të tij. Pelati është edhe një aktivist shumë i mirë në prodhimet bujqësore me grurë dhe me misër. Unë isha e takova personalisht në Shkozë dhe foli me superlativa për shërbimin e bashkisë, kurse për këtë problem që kishte për këto tre orare, unë i kërkova me gjithë qytetarinë e Muçëve, Pelat, nga tre orare që ke, lejoj një për atë djalin tjetër nga Sevasteri, i cili ka edhe ai një licencë, që në 2017, pra nga ish kryetari ka marrë një licencë të tillë, por lërë një orar dhe për atë që se këshu funksionojnë tek ne. Të gjithë djemë të fshatit, apo burrat e fshatrave të ndryshme, kanë linjat e fshatrave të tyre. Treblova kështu, Armeni kështu, Bolena kështu, Vranishti kështu, Mesapliku kështu. I vetëmi fshat që s'ka një orar për mëngjezin për fshatin e tia ka qenë Sevasteri. Prandaj dhe këti tjetri është dhe një licencë, kjo kur, a unë s'kam lëvizur asë njërin për këture licenza, asë njërin asë tjetër. Një diçka është bërë këtu nga administrata, nga këta që mire me licenza në bashkinë, Selenic është afruar kjo orar rreth shtatës. Ne e lamë që ku të duon sepse bëhet lufta kush do marë mësust. Në mënyrë ligjore, mësusët shoqërit që duan të mire me transportin e mësuzve, duhet paraqesin dokumentat në darën fjerë. Ska lidhje me bashkinë se Selenicë. Duhet i paraqesin atje. A i kje fiton këtë të drejt, i kalojnë lek të mësuzve në logari. Në rastin konkret, asë njëri asë tjetër nuk e ka marrë këtë ekskluzivitet nga drejtoria arsimore fjerë. Në këto kushte mësuzët marin lekët në borderot që jepë drejtoria arsimore, jo bashkia, Selenicë, dhe i zgjedhin vetë alternativat e transportit, me makinat tyre, ose kush afron shërbimi më të mirë. E çështje konkurence. Ata kanë zgjedhur dikët tjetër për ndonjë pretendim që kanë pasur mësusët, dhe ky tani e shfryn të gjithë këtë si kur kemi bërë ne. Pra kërkon nga unë të hiqja licencën e dhe në 2017. Para se ndote kjo kryetar, keni pasur kërcënim para se ndote incidenti? Shiko, Pelati, po Pelati përgjithsisht ka në metodë të punës së tij këtë, që ato sektor që i do, ndo që të jetë
i pacënushëm nga të tjerët, për cilët, për punën që bërë unë, edhe e kam përgjizuar dhe e kam bërë se është prodhusë, por jo të kryoj monopol në treg për linjat, sepse ka ullur shërbimin. Fakti që ka ullur shërbimin i ka nikur klientelet. Tani duhet mbaj unë përgjësi për klientelin e ti. Po, s'ka lapit mos konsumoj, po varet në që faze... Në moment ju ka dëmtuar shumë kur ju qëllohet e tavolina kujqetur dhe kujqe? Po, tani, isha në një kërkes të këtyre dy të tjerve, në Vlorë, të një lokal që po dëgjoja ankesën dhe kërkesën e tyre për dëgjitur ndoj një rrugë zgjidhje. Kjo në vind të ule të bëje pjesë e trapezës për një rrugë zgjidhje, zgjodhe këtë tjetërën. Po, këlloj direkt, shau e tjera e tjera. Nuk ka rëndësi kjo, ka rëndësi që në kulturën tonë duhet të promovojmë atë që të funksionojnë mekanizmat dhe jo individi. Dhe të jenë të ndërgjeshëm